që mos më thu se është në kurthin tënd, e ka bërë me fen këtë gjë. E ka bërë edhe me klerikët fetar që i ka marrë dhe i ka çuar në Paris atje në pra e ka bërë në dimensione shumë. Sigurisht, po prandaj do kritikoj. Jo të sporti që po pra. Që duhet të jetë fondi sheksi. Tani, për të kthyer te kontarja, për të kthyer te kontarja dhe për ta për ta lëmë, ata mbyll po nga që ndërpret gjithkohës. Pra për ta kthyer te kontarja, unë mendoj që edhe për ta lidhur me bisedën që bëm në pjesën e parë, mendoj që padyshim që ka protagonizëm të vlefshëm dhe vlerë atribuimi. Pra çfarë ne i njohim kombëtarës, e ka të faktuar se rezultati është ai që është. Shqipëria është në European. Dhe kjo është kampionati, është fitoria në vetvete që flet. Por se çfarë ne i njohim, pjesa e le të themi e asaj panorame apo tabloje panshqiptare që shohim tek ekipi, sepse nuk ka vetëm shqiptar të Shqipërisë, po ka shqiptar të gjitha trevave aty, besoj që flet vetë. Nga ana tjetër ne sigurisht që duhet të potencojmë këto elemente dhe t'i theksojmë edhe më tepër, sepse aty ndihemi të përfaqësuar, këtu mund të jemi sigurisht nacionalizmi shifet me dyshim, po ne mund të jemi krenar për këtë pjesë. Po që kemi bashkuar ti ke kryeministrin e Kosovës, që shikon ndeshjen në një kat më lart kryeministrit të Shqipërisë. Edhe aty ke të përsharë. Nuk po flas për ata që janë lojtarët në fushë, çuri. Lojtarët në fushë janë protagonistë. Nuk po flas ata që ti shikon jashtë fushë. Edhe pra, duke u nisur nga ajo që është ekipi. Tjetër, nëse ne për shembull e akuzojmë Dumanin sepse shkon të marrë dhe patë një moment të ndi reflektiv. Se shkon ta marri dhe unë bje dakord me këtë pjesën, jo dua ta lidh me gjën, sepse lidhet me vlerën atribuese, me qënë se je i filozofisë dhe i sociologisë, besoj që nuk mërzitesh nga këto dhe argumentës. Jo, fare, dhe që me embaruam Dumanin, pa. Fra, të Dumani, ne të kërkojmë që ati t'ja atribuojmë, t'ja njohin, media t'ja njohin protagonizmin, t'a vlerësojnë të tjerë, dhe a i vetë të mos e pranoj këtë pjesën. Jo, kërkojmë të kundërt, pra, a i të mos bjeri në kurs të protagonizmit, media të punka, ta ngre kultin. Këtë po them, mos dekonstrukto ato që un po them, se un po e them vet. Ne mbaruam Dumanin, po vërejmë ta Dumanin. Dua ta lidh me këtë tjetrën që ka vlerë atribuimi. Çfarë do thot vlerë atribuimi? Çfarë ne u njohim atyre, çfarë media u nje. Tani ka një historik te personazhi i vitit, që lidhet me Time Magazine, me qenë u përmend këtu, edhe që ka sigurisht një përmas njohje mediatike kryesisht të figurave më të rëndësishme. Për shembull këtë vit për Time Magazine, personazhi i vitit ishte Taylor Swift. Ajo ishte më e votuara. Nuk është një personazh, nuk ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk ishte një figurë domosdoshmërisht e lidhur me influente pushtetshme. Jo, jo, me një pushtet të ri sepse krijoi një gjë sui generis, një influencë në industrinë e kulturore, të muzikës, me zhvillime në biznes dhe sigurisht që kjo ka vlerë atribuimi. Pra, kur them atribuimi, çfarë media i nje për intensitetin e asaj që sjell, për zhvillime që solli në ekonomin amerikane, sepse kudo ku shkonte dhe zhvillonte një koncert, kishte një boom, zhvillimi, turizmi e tjerë me radhë. Pra kjo pjesa komerciale, kjo pjesa e show businessit. Dhe këtë gjë, sigurisht që kjo marrë që nga vitet 20, se kështu është krijuar si përvoj, le themi, tani mund ta e zhvillojnë edhe media tjera dhe kudo dhe në Angli dhe në vende tjera që e votojnë, edhe mirë do ishte që ne ti referoheshim, disa teknika për të kuptuar që të kuptonin cili është personazhi i vitit, nga çfarë nisen nga intensiteti i figurës, por do të thotë që një figurë mund dalë edhe shumë pak në kohë, edhe një personazh krijohet edhe me pak kohë dispozicion, kur është shumë intensive gjëja që bën, kur është shumë e fortë. Ose mund të jetë i shtrirë në kohë gjatë gjithë, mund të jetë frekuente, si më thënë, dhe kjo mund ta garantojë pjesën e protagonizmit. Ajo që e bën të rëndësishme, dola nga kombëtarja për të zhvilluar pak kontekstin, kërkoj ndjes, Rida, po gjithmonë për të thënë që çfarë i atribuojmë ne, është e rëndësishme, çfarë ne themi për to. Për kombëtaren unë e bëra vlerësimin tim, besoj që nuk ishte i gjatë, nuk mori shumë kohë vlerësimi për kombëtaren, por duke e quajtur të vërtet, duke e quajtur panshqiptare atë që na ka edhe në përmasat e nacionalizmit, besoj që ishte vlerësim i mjaftueshëm. Nuk po e lë njëri të shkëlqej, pra. Dhe lash jashtë politikën. Zej, lash jashtë politikën, besoj që këtu. Nuk vë nota unë, jo të lutem, nuk vë nota. Më mirë Taylor Swift se sa Edi Rama, them. Nota nuk e vëmë ne këtu, e vëmë. Taylor Swift i njeh shumë njerëz këtu. Se njohin këtu, por gjithsesi është një fenomen që kulturalisht është shumë
Ose haka remin e curit që të provokon që të bajë muhabetin prapje të të shmangje. Vazhdo, më vazhdo. Këtë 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 protagonizim, po vetë e ka smundje. Jo, unë se ka smundje. Po se po ikim vjerë e kama dhe të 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 Tani, për kombëtaren, unë duhet të shof nga një koncept tjetër. Unë e shof realitetin shqiptar dhe perceptimin që shqiptarët kanë për realitetin e tyre, për realitetin shqiptar i cili nuk zhvillohet thjesht 28.000 km katëror, ku jemi ne këtu, plus Kosovën, plus shqiptarët e Perëndimore, apo të Malizia, apo qoftë edhe kudo që janë. Por, shqiptarët tani janë bërë komunitete shumë gjalla, për ka një Shqipëri jashtë Shqipërisë, që mund ta themi pa frikë që të përgjegjësohemi, ka më shumë se një Shqipëri jashtë territoreve të Shqipërisë. Ato po e shohin dhe unë e shoh bashkë me ta Shqipërinë si një ndërtese, më duket si një ndërtese që po del nga uji. Pra do të thonë, po ta thonim me që jemi dhe në fund vitit se ajo e bukur dheu që del nga fundi i liçenit pa gjepsur. Pra, do më thënë, pse? Se në vërtet kemi kombëtaren që hyrin në Europian dhe kjo është një lajm që gëzon gjithë njerëzit, horizontalisht dhe vertikalisht. Por, ne kemi një ekselente që ka kryuar, po themi, magji në Silicon Valley si Mira Murati. Ne kemi Dua Lipën që dominon gjithë muzikën e lehtë, Rita Ora gjë shumë. Pra ne një popull shumë i vogël relativisht, ne kemi nxjerr disa diamante, u do të quhet diamante genialiteti që u jep shqiptarëve besim ke genet e tyre. Sepse është një popull që ka kaluar kriza shumë dha mos besimi dhe pra integruar dhe kjo dhe kombëtarja mendoj që krijon një se është krijon diamante të një kurore, Mira Murati, këto gjithsa, për shembull, të kesh ti një shqiptare që ka krijuar dhe ka hedhur në eterin e të ardhmes, pa ka pondryshon të ardhmen, inteligjenca artificiale. Do është një femër shqiptare nga Vlora që ku një zonjë, një bardhë disa geneve çuditshme, të cilën ne na akuzojnë se jemi popull bastard, popull i përzier, popull pa të ardhme, popull do një popull mercenarës, drogaxhish, çfarë nuk na thonë dhe çfarë nuk i themi vetës në momentet e inateve dhe dëshpërimit. Kur dalin këto momente të bukura dhe shqiptarët solidarizohen me të bukurën? Kombëtaria është një nga këto momente shumë të bukura. Për sa përket përdorimit politik, pasaj me që po hyllon të kjo nga cmimi, mendoj që kjo është një gjë e zakonshme, ti ke parë Merkelin, Macronin, kur kanë qenë finalet e kampionatëve botërore që dalin në tribunat qendrore kur luajnë skuadrat e tyre. Ke patur rastin e Berlusconit, se ne nuk mund të shkojmë për te Itali, se ide e Itali ne kemi objektiv të parritur, po Berlusconit sa që kishte një krizë në qeverisën e vetë, shkonte ke Milani. Fitonte, bënte të smosi, fitonte Milani, fitonte dhe e zgjedhje. Fitonte dhe Forza Italia. Fitonte dhe zgjedhje, po